e para, e dyta. Foli dhe fyu mbetja e pari ciklushme e këti vëndi. Në rrasë e ka mbetje të pari ciklushme e këtë vënd, kyri që foli ishte. Një, e dyta. Po ka turp më të madhë. Kur isha i ri, shikoja plenumet e dikurshme të partisë tuaj, që të gjithë në korë në qoshin këmë dhe duar të rëkisim, po ka në veri më të madhë se sa kjo që i pamë sot. E dytë, e treta. Po si mund dhe të dëgjojmë këtu gënjeshtra dhe mashtrime të pa ftyra, të pa imagjinueshme. Është trefishuar buxheti, tha. Ku është trefishuar? Buxheti për ju, për ajdutët. Se qytetarët nës rrokun, tha. Qytetarëve. E dyta, u tall dhe ju Eduard Trokisti, u tall me pensionistët. Instituti i sigurimeve shoqërore që ju administrori dhe qeveristi thot 26% janë rritur pagat nga viti 2014 deri tani. 34% është rritur inflacioni. 8% kanë të ardhur më pak pensionistët se që kanë pasur në vitin 2013. A e kuptoni dhe ju, Duart Trokisni, këtë mbeturin të pari ciklueshme, si ka mundësi? Gënjeu 50.000 lekë ka qenë në kohën e Sari Berishës. Dëmshë pa i bonusi për pensionistët. Dhe rok të 13, ku e ka ky nos roku, shpërblimin e vitit 3 dhe rokën e 13 për administratër? Ku e ka ky që gënjen, ky mashtrues? Foli edhe për bonusin e bebeve. Po, për po, sepse 60% e bebeve që lindin sot, lindin jashtë Shqipërisë. Pra na ky ka karis këtu për para jush dhe ju me një eunukritë neveritshme, qoheni Duart Trokisni, dhe të kujtoni ato kohë që më të lartë qoftit. Foli, po, foli dhe për buxhetin e shëndetësisë. Cilës shëndetësi? Shëndetësisë së filmës që e fshehë dhe zguduar të aqonit atje, sepse buxheti i shëndetësisë i qonë parat të këvilma, që ju nëzjerë burrave, ju nëzjerë burrat, shtatë zënë dhe gratë, ju nëzjerë me postatë. Atje i qonë, po jo ke spitalet, jo ke qyjetarët. Foli për buxhin e Fridës, foli për buxhin e Fridës, që paratë taksa paguës dhe shqiptarë dhe europian bëjnë fshatra turistik, po jo nuk shkojnë të fermeri. Nuk la gjepa fol, më folin fund edhe për rrugët. E mbani mend, rrugët, tha, i keni lënë rrugëve. Rrugët rrugëve, po. Rrugët rrugëve, se që nga 2014 a deri tani, vetëm 12 km, 20 km autostradë, ka mund t'inaugurojë, dhe ajo privat. Se edhe ato rrugë me çmime 10 fish, më të larta se Kroacia, jo më se vende tjera të rajonit. Ju jeni të abitëshëm nga mundina Zoti Noka, ju lutem për fundoni, se jeni regjistruar për të folur për buxhetin. Ka një rrugë me çka folur për rrugët. Rrugën e largimit vitin tjetër, se ky është buxheti i fundit juaj. Nuk do të keni më mundësi të miratoni buxhet, se buxhet hajdutrie shqiptarët do ta refuzojnë me votë. Zoti Bardhi, keni fjalën.